Për Teutat, unë e kom marrë ftesën nga Arbella, e cila ka qenë organizatore e këtij eventi, dhe mendoj që kësi evente janë shumë të vlefshme, sidomos për gratë dhe për vajzat. Unë zakonisht inkuadrona kur ka nevojë për vetëdijsimin për shëndetin mendor, se mendoj që shëndeti mendor është ende shumë një tabu temë edhe e ka stigmën shumë të madhe dhe nuk flasim për shëndetin mendor. Kështu që ky event ishte shumë i rëndësishëm. Edhe mendoj që Teutat si na femna që jemi gjitha Teutat forta dhe hecim përpara shumë me vend dhe i qelluar. Sonte edhe si ndëgjova përveç shëndetin mendor që unë e prezentova një pjesë dhe rëndësinë për shëndetin mendor, u biseduan shumë gjana që ishin shumë të rëndësishme, sidomos për gratë edhe për vajzat, për leadershipin, për menaxhmentin, për metodat që si me prosperu ma mirë. Emina foli për një kauzë shumë të rëndësishme, për bamirësinë, si ndihmon tjerët, edhe në përgjithësi ishin disa tema shumë të qëlluma që mendoj që e kishte drejtimin për avansimin dhe për zhvillim më të tutjeshme të grave dhe vajzave. Po me kohën temat përgjithësi gratë që ju interesojnë edhe ndoshta janë nevojshme, gjithsesi po mendoj që unë ndoshta si psihiatër mendoj që shëndeti mendor është tanë kohën në nevojë, sidomos për trojet tona. Ajo në ne kishte qenë mirë që na me bisedu, jo në mënyrë kritike apo në mënyrë sikurse është një gjë shumë negative, po është mendoj një drejtim i cili na jep një perspektivë, një pozitivitet edhe një liri që na mund të flasim për shëndetin mendor shumë më lirshëm se sa që kemi bërë deri tani. Teutat është një emër, një titull shumë të mirë edhe mendoj që është shumë adekuat për gratë edhe vajzat tona shqiptare, se ne gjitha jemi Teuta në një mënyrë tonën, mirë po ka nevojë për një inkurajim edhe mendoj që eventet e tilla janë shumë të preferuara dhe mendoj që kanë efekt shumë të madh në këtë gjë. Organizimi ishte shumë i mirë në nivel edhe mendoj që gjithashtu duhet ta bëjnë një gjë të ngjajshëm kudo në çdo vend edhe në trojet tona.